Bluzat e bardha në Durrës në protestën e radhës të zhvilluar mes ditën e sotme në territorin e spitalit kanë shprehur edhe një herë qëndrimin e tyre në mbështetje të peticionit drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë, ku jo vetëm kanë shprehur qartë dhe hapur se janë kundër testimit të personelit mjek dhe infirmier, duke e cilësuar atë si fyes dhe jo profesional, por kërkojnë një vlerësim edhe më të madh të figurës së mjekut nga ana e shtetit. Ne sot vazhdojmë protestën në mbështetje të peticionit firmosur nga mjekët e spitalit tonë dhe infermierët e spitalit tonë, ashtu si gjithë mjekët dhe infermierët në gjithë Shqipërinë, peticion në cilin janë përfshirë gjitha pikat, duke filluar që nga kontestimi i testimit, sipas urdhëresës së Ministrisë së Shëndetësisë, si një urdhër i pabazuar në ligj, për përmirësimin e kushteve të punës e para rishikimi i pagave të mjekëve, të cilat janë shumë të ulta, na kërkohet të performojmë si kolegët tanë në vendet e Evropës perëndimore, por vlerësimi jon është shumë larg vlerësimit të këtyre kolegëve tanë në këto vende. Gjithashtu ndal arrogancës, ndal dhunës ndaj mjekëve, dhunës verbale dhe asaj fizike, e cila gjithmonë e më shpesh pohaset. Për gjitha këto ne do vazhdojmë protestën derisa të na jepet përgjigja që ne kërkojmë. Deri vazhdojmë protestat e përditshme derisa qeveria të jetë transparente, derisa qeveria të jetë brenda ligjeve, brenda normave, derisa në spitalet tona të ketë siguri të plot, mos të kërcënohemi nga lloj-lloj njerëzish që nuk kemi mbrojtje, derisa të plotësohet gjitha kushtet që ne të punojmë, ne jemi komod, ashtu si shërbejmë natë ditë të tjerëve, edhe ne të na mbështesin moralisht, financiarisht dhe ekonomikisht për të gjitha problemet që kemi. Duam siguri, duam të paga më të larta, duam që gjithçka të bëhet transparente dhe të kalojë nëpërmjet nesh. Po doja t'i thuaj ministrit dhe gjithkujt tjetër që bluzat e bardha nuk janë si delet, që mund t'i rreshtohet dhe t'i hedhet në gremin. Pra ne kemi personalitetin ton që po na nëpërkëmbet çdo ditë. Por tani që puna në përkëmët dhe, nga qeveria nuk na vjen mirë dhe prandaj jemi në protestë. Siç konfirmohet nga vetë mjekët, për 12 pikat e parashtruara në peticion, deri tani nuk ka asnjë reagim nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe përsa kopalët nuk do të lëshojnë pe në qëndrimet e veta, konflikti i lindur mes bluzave të bardha dhe Ministrit Beqaj do të mbesi hapur.